Rruga Berat Ballaban që kalon përmes Beratit, Skraparit, Përmetit dhe Tepelenës ka 35% të punimeve të përfunduara. Sipas ministres Belinda Balluku, ky është një aks që do të ofrojë zhvillim turistik dhe bujqësor për fshatrat që shtrihen përgjatë tij. Është mbi 58 km e gjatë, e ndarë në 3 lote dhe ne sot praktikisht ndodhemi në lotin e 3. E kemi nisur nga krahu juaj, pra nga krahu, le të themi, jugor i këtij kantieri, duke pasur parasysh se është edhe loti më i shkurtër, që do jetë një rrugë shumë e rëndësishme për zhvillimin bujqësor dhe atë turistik. Ka filluar bujtina të vogla, të cilat kanë kthyer shtëpitë e tyre në shtëpi pritje me produktet e zonës, dhe gjithkohë në ankohesh edhe në drejtë se ngelin makinat e turistëve. Pra, përveç banorëve të Përmet Kulcyr, me Malia i Tepelen, të cilët janë, si të thuash, përdorues të këtij aksi, numri i turistëve gjithmonë shumë poshtohet. Fal veprave infrastrukturore dhe përmirësimit të shërbimit, ministrja Kumbaro njoftoi se gjatë këtij viti, Shqipëria pritet të vizitohet nga 13 milion turistë. Tur operatorët privat konfirmojnë një më larg se partje që tashmë kanë të realizuara kontrata 30 deri 40% më shumë se sa vitin e kaluar. Në këtë periudhë, këtë periudhë të prenotimeve të kontratave të lidhura, që do të thotë jemi vetëm në fillim të vitit dhe këtu nuk llogarisim ata turistë të cilët vijnë jo nëpërmjet agjencive, por vijnë në mënyrë individuale. Në funksion të turizmit, gjatë 6 mujorit të parë të këti viti, pritet të hapet edhe gara për ndërtimin e aeroportit në Gjirokastër.